Engele, Dalibeja dhe Sali Berisha nuk duke se do i ulin armët ndaj njëri tjetrit, pasi nga dita në ditë përçarja e Partisë Demokratike sa vjen e thellohet, ku përfaqësimi i opozitës me dy kandidat në zgjedhjet vendore të 14 majit është i pashmangshëm. Kjo pasi grupimi Alibejait ka vendosur të dërgojë një listë veçantë kandidatëve në KQAZ, ku përballë do të ketë jo vetëm kandidatët e Partisë Socialiste, por dhe ato të PD-s të drejtuar nga Sali Berisha. Deri më tani janë të paktën 11 bashki në të cilët të dy grupimet e PD-s kanë bërë publike kandidatët e tyre. Të shtunën grupimi Alibejait ka njoftuar se ka përzgjedhur dy kandidatët në bashkinë e Vau të Dejës dhe Patosit, ku në garë do të jenë dy zonja. Konkretisht për bashkinë e Patosit, mësohet se Pranvera Rizaj është kandidatja e Alibejait, që do të përfaqësojë në zgjedhjet vendore të 14 majit. Ndërkohë, pas përfundimit të procesit primareve, Partia Demokratike e kryesuar nga Sali Berisha ka prezantuar si kandidate një zonjë tjetër, Sofia Alushajn. Për Vaun e Dejës, Alibeja ka caktuar se do të garojë Klementina Drini. Kjo e fundit përveç kandidatit të PS-s, do të ketë përballë edhe deputetin demokrat Zefila, i cili ka rezultuar fitues në primare. Bashkitë e tjera ku dy grupimet e PD-s do të jenë përballë njëra tjetrës, nëse nuk arrin një kompromis, janë Mallakastra, Kruja, Lezhë, Mirdita, Kurbini, Kamza, Dimali, Kuçova dhe Librazhdi.